Del fotoja kjo është stewardesa 24 vjeçare që humbi jetën tragjikisht në fluturimin e Air Albania. Stewardesa 24 vjeçare që humbi jetën tragjikisht në datën 21 dhjetor në aeroportin Stansted të Londrës është Greta Dyrmishi. Viktima dyshohet se pësoi infarkt gjatë udhëtimit me linjën Air Albania në itinerarin nga Tirana në Londër. Mësohet se 24 vjeçaria ra në tokë dhe më pas humbi jetën kur aeroplani kishte mbërritur në aeroport në Angli.